Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Mirëmëngjesi për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë në këto momente që të lusim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është e kremtja e pagëzimit të Zotit. O Hyj më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni Jezus shkëlqeu shëlbuesi, i drejtë i të gjitha kombeve, i gjithë soji i besnikëve, të kremtoj këngën e lavdit. Rreth moshës 30 vjeç, duke jetuar me trupin, kërkon limfën pagëzore pa pasur asnjë molepsje. Gjoni i lumtur dridhet, ta zhysë atë në lumë, ky mundet me gjak të vetin të shlyejë mëkatet e botës. Një zë dëshmon prej qiejve Birin e të Lartit Atë dhe rrjedh virtyti i Shpirtit Shenjt që ndikon hiret. Ne o Krisht me zëra lutëse, të lypim të gjithëve na mbro, na bëj me mend të shndrisim për ty të pastër të jetojmë. O Krisht jeta e vërteta, ty të qoftë tërë lavdia, ty të zbulojnë prej qiejve shkëlqimi i Atit dhe i Shpirtit. Amen. Antifona e parë. Gjoni shërbëtor i përvuajtur, e pagëzon mbretin dhe zotërinë e vet. Në mesin e ujërave të habitura, pëllumbi bën dëshmi. Ati shpall. Ky është biri im i dashur. Psalmi 63, Shpirt i etshëm për Hyjin. O Hyj, Hyji im je ti, qysh në agim të kërkoj. Ka etje për ty shpirti im, ty të dëshiron mishi im, si toka e shkretë, e thatë e pa ujë. Kështu erdha në shenjtëroren tënde për ta parë fuqinë tënde e lavdinë tënde, sepse më mirë është dashuria jote se jeta, buzët e mia do të të lavdërojnë. Kështu do të të bekoj në jetën time, e në emrin tënd do t'i lartësoj duart e mia. Do të ngihem si në gosti të shkëlqyeshme, me buzë të hareshme do të të lavdërojë goja ime. Ty do të të kujtoj edhe në shtratin tim, në përgim natën do të mendoj për ty, sepse ti je bërë ndihma ime, prandaj do të brohoras nën hijen e krahëve të tu. Shpirti im u mbështet në ty, e djathta jote më merr për dore. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Gjoni, shërbëtori i përvuajtur, e pagëzon mbretin dhe zotërinë e vet, në mesin e ujërave të habitura, pëllumbi bën dëshmi, Ati shpall, ky është biri im i dashur. Antifona e dytë. Krishti i shfaqur në lavdi i shenjtëron ujërat e tokës, të nxjerrim ujë nga burimet e shëlbuesit, në të çdo krijesë është përtërirë. Kënga marrë nga libri i Danielit profet kapitulli i tretë. Çdo krijesë le ta lavdërojë Zotin. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit, Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojeni engjëjt e Zotit, Zotin. Bekojeni o qiej Zotin. Ujërat që jeni përmbi qiell bekojeni Zotin. Të gjitha ju o fuqi bekojeni Zotin. Diell e hënë bekojeni Zotin. Yjet e qiellit bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa bekojeni Zotin. Të gjitha ju o erëra bekojeni Zotin. Zjarr e nxehtësi bekojeni Zotin. Acar e vapë bekojeni Zotin. Vesë e brymë bekojeni Zotin. Akull e cegëm bekojeni Zotin. Breshëra e borëra bekojeni Zotin. Net e ditë bekojeni Zotin. Dritë e errësirë bekojeni Zotin. Vetëtima e re bekojeni Zotin. Toka e bekoftë Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojeni o male e kodra Zotin. Bekojeni Zotin të gjitha bimësitë e tokës. Dete e lumenj bekojeni Zotin. Bekojeni burime Zotin. Përbindësh e gjithçka lëviz në ujëra bekojeni Zotin. Të gjithë shpendët e qiellit bekojeni Zotin. Kafshë të egra e shtëpiake bekojeni Zotin. Bijtë e njeriut bekojeni Zotin. Bekoje o Izrael Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Priftërinjtë e Zotit bekojeni Zotin. Shërbëtorët e Zotit bekojeni Zotin. Shpirtra e frymë të të drejtëve bekojeni Zotin. Shenjtër e të përvujtë në zemër bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Të bekojmë Atin e Birin e Shpirtin Shenjt. Ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar je ti o Zot në kupën qiellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Krishti i shfaqur në lavdi, i shenjtëron ujërat e tokës, të nxjerrim ujë nga burimet e Shëlbuesit, në të çdo krijesë është përtërirë. Antifona e tretë, Në shpirt e në zjarr ti e shkatërron mëkatin tonë, të lavdërojmë o Hyj shpëtimtar. Psalmi 149, Festa e miqve të Zotit. Këndoni Zotit një këngë të re, këndoni lavdi në mbledhjen e shenjtërve, le t'i gëzohet Izraeli Krijuesit të vet, bijtë e Sionit t'i brohorasin Mbretit të vet. Le ta lavdërojnë emrin e tij në valle, le t'i bien në nder të tij tupanit e citarës, sepse Zoti kënaqet në popullin e vet, Të përvujtët i nderon me shëlbim. Le të galdojnë të drejtët në lumturi, le të brohorasin nga shtrojat e veta. E paçin lavdinë e Zotit në gojë, e shpatën dyteshë në dorë. Për të marrë shpagim mbi paganë, për t'u dhënë popujve ndëshkim, për t'i lidhur mbretërit e tyre në pranga, princat e tyre në zinxhirë të hekurt. Për ta zbatuar mbi ta dënimin kaherë të shkruar. Ky është nder për të gjithë besnikët e tij. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës amen. Në shpirt e në zjarr ti e shkatërron mëkatin tonë, të lavdërojmë o Hyj shpëtimtar. Lexim i shkurtër marrë nga libri i Isaisë profet kapitulli 61, rreshti 1 dhe 2a. Shpirti i Zotit Hyj është mbi mua, sepse Zoti më shuguroi, më dërgoi t'u sjell të përvuajturve lajme të gëzueshme, t'i shëroj ata që kanë zemrën e plasur, t'u shpall skllevërve lirinë, të burgosurve çlirimin, ta shpall vitin e hirit të Zotit. Përgjigja e shkurtër. O Krisht, Biri i Hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. O Krisht, Biri i Hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. Ti që sot i dëftohesh botës. Ki mëshirë për ne. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. O Krisht, Biri i Hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. Kënga ungjillore Benedictus, Antifona. Në pagëzimin e Krishtit, bota është shenjtëruar dhe mëkatet janë falur. Në ujë dhe në shpirt bëhemi krijesa të reja. Kënga e Zakarisë sipas Lukës Ungjilltar kapitulli i parë, Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, Hyji i Izraelit. Që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti Shpëtimtarin tonë. Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet. Sikurse premtoi kaherë. Me gojë të profetëve të tij të shenjtë. Se do të na shpëtojë prej armiqve tanë. Dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë. Se do të bëjë mirësinë që ua premtoi etërve tanë. E do t'i bjerë në mend besëlidhja e tij e shenjtë. E betimi që bëri në të mirën e Abrahamit atit tonë. Se do të na e bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë. Të çliruar nga duart e armikut. Në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë. E ti o djalosh do të quhesh profet i të Tejetlartit. Sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët. Për ta vënë në dijeni popullin e tij. Se Hyji do ta shëlbojë duke ia falur mëkatet e tija. Në saje të zemrës së dashur të Hyjit tonë. Që do të na e dërgojë në pasi prej qiellit diellin. Për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. Për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Në pagëzimin e Krishtit bota është shenjtëruar dhe mëkatet janë falur, në ujë dhe në shpirt bëhemi krijesa të reja. Lutjet e besimtarëve, Ta thërrasim në ndihmë Shëlbuesin tonë, i cili në lumin Jordan e pranoi pagëzimin prej Gjonit. O Zot, ki mëshirë! O Krisht, Ti që në paraqitjen tënde të lavdishme në Jordan, bëre që në ne të shkëlqejë drita jote. Ndriçoji me praninë tënde të gjithë ata që do t'i takojmë në ditën e sotme. O Zot, ki mëshirë! Ti që duke iu nënshtruar Gjonit në pagëzim, na e mësove udhën e përvujtërisë. Na jep shpirtin e mirësisë dhe të butësisë ndaj vëllezërve tanë. O Zot, ki mëshirë! Në pagëzim na pastrove prej mëkateve dhe na bëre bij të Hyjit. Jepu shpirtin e bijësisë të gjithë atyre që të kërkojnë. O Zot, ki mëshirë! Me pagëzimin tënd e shenjtërove krijimin tënd dhe ua hape njerëzve udhën e kthimit tek Ati. Na bëj mbarështues besnikë të Ungjillit në Kishë dhe në botë. O Zot, ki mëshirë! Në pagëzimin tënd bëre që ne ta njohim Trininë Shenjte të Hyjit. Bëj që të adhurojmë me një kult të përsosur në shpirt dhe në të vërtetë. O Zot, ki mëshirë! Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O Hyj i gjithëpushtetshëm dhe i amshuar, Ti që e shpalle solemnisht Krishtin për Birin tënd, kur u pagëzua në lumin Jordan, ndërsa mbi të zbriste Shpirti i Shenjtë, bëj që bijtë e tu në shpirt, të rilindur me ujë dhe me Shpirtin Shenjt, të qëndrojnë gjithmonë në kënaqësinë e dashurisë sate, Nëpër Krishtin Zotin tonë. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë Hyjin.